Kush janë ekipet më në formë, përveç Shqipërisë që është shumë në formë? Në grupin tonë. Në grupin tonë, patjetër. Se te grupi mund të parashikojmë. Shiko, jo, patjetër. Në... Si është Italia fillimisht? Si paraqitet? Nuk exact. Është shumë... Nuk është shumë në formë dhe nuk është shumë e konsoliduar. Ka trenir Luciano Spalletti, që okay, ka komplimentet maksimale, trenir kampion edhe me Napoli, një këtë edicion që mbyll edicionin e kaluar, por nuk ka pasur një kohë shumë gjatë. 8-9 muaj e ka marrë më parë drejtimin e Italisë dhe Italia është duke u konsoliduar. Për dy ndeshjet historike që kanë luajtur nuk është se kanë bindur shumë, nuk ka ata emrat e mëdhenj. Kush është ylli i ekipit për momentin? Se unë nuk e se më thon shumë, ylli sa kam lexuar. Eksakt, prandaj po të them që nuk ka ata emrat e mëdhenj, por shikon, tani edhe timi me këmbën tokë realist, janë futbollistë shumë mirë. Italia ka një bosht nga Interi, që është kampion i Italisë. Një lojtar që është ylli i momentit, që është lojtar shumë i mirë, i cili thosh Nicolò Barella, që ndoshta për fat mirë mos jetë me Shqipërinë sepse ka bërë shtrëvitje të vërtetuar, ka një problem dëmtimi. Portieri Donnarumma i Paris Saint-Germain është dhe kapiteni i skuadrës, edhe është një lojtar shumë i mirë. Janë në mbrojtje që me shumë mundësi do të luajnë edhe titullar Bastoni i Interit apo edhe Darmian. Është Davide Fratesi, edhe ky një futbollist i Interit që shnoi golin në ndeshjen miqësore ndaj Bosnjë Hercegovinës. Është Gianluca Scamacca, sulmuesi i Atalantës, që ka bërë një sezon të mirë dhe me shumë mundësi do të jetë gjithë sulmit. Ndoshta përveç Nicolò Barellas edhe Federico Chiesa i Juventusit. Këta janë ata lojtarët më kryesorë dhe yjet e skuadrës apo Pellegrini i Romës, por nuk kemi një, një Roberto Baggio, nuk fort, pikërisht. Nuk kemi një Roberto Baggio, nuk kemi një Francesco Totti, nuk kemi një Alessandro Del Piero, që ishin ata që për shumë udhëhojshën në Italinë në fitorin e kampionatit botëror të vitit 2006. Italia është kampioni në fuqi e Europës, sepse triumfoi vitin 2021 me Roberto Mancini, triumfoi dhe me një mënyrë loje që nuk ishte Italisë, ishte një Itali shumë sulmuese e vitit 2021, por kjo nuk është një Itali e konsoliduar. Dhe ne kemi në një farë mënyrë fat që do të përballemi që në ndeshjen e parë me Italinë, sepse Italia është një skuadër kompeticioni arbër dhe vërtet mund të futet në kompeticion jo e konsoliduar, por i merr ndeshjet një nga një dhe arrin një kulm forme. Ne do të përballemi që në ndeshjen e parë i njohim mjaft mirë dhe të shpresojmë të marrim maksimumin. Kroacia është një skuadër, është një skuadër prapë shumë e fortë, një kockë e fortë, ka një ndërthurje të disa elementëve me shumë eksperiencë. Luka Modrić, Marcelo Brozovic dhe Kovacic, mesi fushës, imagjino, është me të vërtetë emra klasi që nuk ka nevojë për koment dhe disa elementë të tjerë, ka dhe një mbrojtës shumë mirë Gvardiol që aktivizohet tek Manchester City dhe portieri i Kroacisë është një pikë e fortë megjithëse luan në kampionatin turk tek Fenerbahçe, ndërsa Spanja arbër në një farë mënyrë jo thjesht për emrat e përvetshëm, por mënyrën se si luan dhe çfarë përfaqëson Spanja është paka shumë një tjetër nivel dhe ndoshta është skuadra që është më favorite edhe në grupin tonë dhe është Spanja një nga favoritet edhe për të fituar kampionatin evropian. Ata kanë një mënyrë loje që në një farë mënyrë të shkatrojnë me ato pasimet e topit e të tjerë, megjithëse me teknikë, me teknikën, për shembull në ndeshjet miqësore, megjithëse nuk kanë qenë kundërshtar të nivelit shumë lart, po Spanja ka fituar 15-0 me Andorën, edhe ka, i ka shënuar 5 gole dhe Irlandës veriut. Kështu që këtu është frika tek Spanja. Tek Spanja është frika që mund marrësh ose mund psosh edhe ndonjë golat, edhe për mënyrën si luajnë. Spanja është diku më konsoliduara, megjithëse tek formacioni edhe ti trajnerët kanë gjithmonë dilema. Italia nuk është konsoliduar, Kroacia mbetet një kockë e fortë dhe ka gjithmonë atë ecurim pak a shumë të zakonshme në lojë, kështu që ky është grupi jon. Ndërsa në tërësinë grupet e tjera ose favorit edhe specialistët ekspertët apo dhe kompanitë e basteve koeficientët që në një mënyrë japin, është Franca dhe Anglia që mund të jenë gati në një nivel të le të themi të barabartë edhe të koeficientëve. Gjermania si vend organizator, edhe si ekipa tjetër, Spanja mund të futet aty dhe Portugalia. Edhe Portugalia ka një skuadër jashtëzakonisht cilësore.